Deklarata e Ramës është deklarata e duhur. Unë nuk do të konsideroj deklaratë të fortë. Një duhet kemi parasysh prej fillim që është pa precedent, do të quhet deklarimi patjetër, kuptova. Se ka çdo lloj deklarimi për sa i takon shtetarëve apo edhe një qytetar të thjeshtë shqiptar në relacion me konfliktin në Kosovë ose konfliktin Kosovë-Serbi, ne gjithmonë shikojmë me paragjykim, për arsye se shikojmë jemi shqiptar dhe emocionet natyrisht si shqiptar mundet që të shikon nga të huajt, nga palët e treta, sikur ne jemi në krah të Kosovës më shumë se sa në krah të Shqipërisë. Ne nuk jemi neutral dhe Shqipëria natyrshëm që nuk mund të jetë neutrale. Jo, po s'ka qenë kështu pra, sepse ju kujtoj rastin për shkakun se si Rama binte, donte të binte Ramush Haradinajt dhe thoshte hapur jam ishte me Gjermaninë dhe Francën në atë ngjarje. Po, sepse dhe kundër Haradinajt. Po, sepse janë deklarime të ndryshme në kohë të ndryshme. Ndërkohë që sot ne po flasim për një deklaratë Këshillit të Evropës, i cili është qartësisht i njanshëm, sepse konflikti në Kosovë është krejtë qartë, nuk ka një qytetar, besoj unë, që nuk e kupton dhe nuk e di që konflikti është krejtësisht i njanshëm, është, sidomos për ngjarjen e datës 24 kanë fjalën, është një akt i pastër terrorist, nuk ka as ifs, as buts, është krejtë e qartë se çfarë ka ndodhur, dhe unë shpresoj fort dhe mendoj shumë që politika e Kosovës, shteti i Kosovës, do të jenë në gjendje që të përgjigjen me aq profesionalizëm sa që sol policia e Kosovës, duke e minimizuar humbjen, ndonë se është një humbje shumë e madhe për policinë e Kosovës dhe për popullin shqiptar të Kosovës, humbe një qytetari, një polici, gjithsesi u minimizua. Por, në lidhje me deklaratën, pa tjetër që... Mund të bëjmë dhe diçka, një sjarim, zoti Krashi, çfarë ishte kjo që i kërkoi Shqipërisë nga BE-ja, pra? Pse ne, ndryshe ka vende tjera, kemi thënë jo, nuk jemi dakord me këtë qëndrim? Po ne jemi shqiptar, jemi është qeveria e Shqipërisë dhe është një deklaratë e cila po ta lexosh me vëmendje, është krejtë e qartë sikur e kanë 50-50. Pra të dyja palët janë të pamarrvesh ose të dyja janë njësoj fajtor të themi përgjegjës për sa i takon këtij konflikti. Në fakt e vërteta është shumë larg prej kësaj, sepse që Kosova të jetë e barabartë do të thotë që të kishte ndodhur një konflikt minimalisht në një vend të tretë. Por jemi në para situatës ku Kosova ka qenë në agresion nga Serbia, nga forca paramilitare serbe, që duket qartë, ne patjetër do të diskutojmë gjatë bisedës, duket qartë se ku janë trajnuar, ku i kanë marrë armët dhe çfarë skenari kanë pasur.